Koronavirus shënon viktimën e parë në Shqipëri. Një grua 73 vjeçare që po kuroi në spitalin e Durrësit ndërroi jetë gjatë transportimit për në Tiranë. Shtohen 2 raste të reja në Tiranë dhe Lushnjë, duke çuar në 11 numrin e të infektuarve. Qeveria vendos të mbyll të gjitha baret dhe restorantet në Tiranë dhe Durrës si mas kundër përhapjes së koronavirusit. Ata që vinë nga Italia dhe thyen karantinën gjobiten me 5.000 euro. Policia dhe ushtria dalin në rrugë për t'i monitoruar. Por qytetarët i injorojnë thirrjet e autoriteteve për të qëndruar në shtëpi në mënyrë që të evitojnë infektimin me koronavirus. Në rrugët e Tiranës, njerëzit lëviznin si në ditët e zakonshme, ndërsa lokalet janë plot. Italia kthen mbrapsht 380 shqiptar që ishin nisur mbrëm në tragedin drejt barit. Autoritetet e vendit fqinj pranuan vetëm shtetasit e tyre dhe shqiptarët rezident për shkak se i gjithë vendi është shpallur zonë kuqe. Kosova nuk është prekur ende nga koronavirus, por autoritetet shprehin shqetësimin për mungesën e mjekëve dhe thonë se mund të thrasin në ndihmë edhe mjekët pensionist. Në Serbi rritet numri të infektuarve. Kina po e fiton betejën me virusin vdekje prurës. Në Wuhan, zonë e shpërthimit të tij, la spitalin infektuar i fundit, ndërsa numri të prekurve sa vjen e ulet, por koronavirus vazhdon të shtrihet në vende të tjera dhe sot preku edhe Turqinë. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni Lajmeve të orës 15:30. Do të jemi me informacionet më kryesore deri në këtë moment dhe sigurisht do të flasim për koronavirus, pasi sot është shënuar viktima e parë në vendin tonë. Ajo ishte një 73 vjeçare në gjendje të rëndë e shtruar në spitalin e Durrësit. Sa kaq, 2 raste të reja janë identifikuar nga autoritetet në Tiranë dhe Lushnjë. Koronavirusi ka shënuar viktimën e parë në Shqipëri, 73 vjeçaria me inicialet QG, e cila po mbaj në terapi intensive në spitalin e Durrësit, e identifikuar me koronavirus 2 ditë më parë, ka ndërruar jetë teksa po transportohej me autoambulancë për në spitalin infektiv në Tiranë. Pacienta që ndodhe izoluar në gjendje të rënduar në spitalin e Durrësit nuk mundi të mbijetoj si pasojë e komplikacioneve nga sëmundjet për të cilave vuante prej vitesh. Konkretisht, ishte një sëmur që vuante nga insuficienca kardiake e rëndë. Në 24 orë të fundit, laboratori virologjisë ka analizuar 43 mostra, duke zbuluar 2 raste të reja me koronavirus. Njëri prej tyre është i lidhur me rastin e parë, me pacientin 0 dhe me pacientin 1. Ndërsa tjetri është një i moshuar në Lushnjë, 78 vjeçar, me një histori udhëtimi në Bergamo të Italisë. Të dyja rastet janë në vetë izolim dhe janë në gjendje shumë të mirë shëndetësore. Nga 11 personat e prekur nga koronavirusi, vetëm 3 janë në spital, ndërsa të tjerët po qëndrojnë në vetë karantinim, pasi nuk kanë shenja dhe probleme shëndetësore. 3 prej të prekurve janë të shtruar në spitalin infektiv në gjendje të qëndrueshme shëndetësore, pa probleme të veçanta. 7 prej personave të identifikuar COVID-19 pozitiv janë në vetë izolim, pa shenja klinike të infeksionit respirator. Në vetë karantinim të detyruar do të hyjnë dhe të gjithë udhëtarët që po vinë nga Italia nëpërmjet Kosovës. Gjithë do plotësojnë skedën, nëse ata do të rezultojnë të shëndosh, të tërë këshillohet vetë karantinim i detyrueshëm. Për të parandaluar përhapjen e virusit, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur mbylljen e një sër aktivitetesh deri në 3 prill. Ambienteve që ofrojnë shërbim lokale nate, ambienteve të mbyllura të dedikuara për argëtimin e fëmijëve dhe të rinjve, aktivitetet në palestra, në qendra sportive, në pishina, në qendrat e internetit, në qendrat kulturore dhe në qendrat e argëtimit. Veç masave të higjienës, apeli institucioneve shëndetësore është qëndrimi në shtëpi për të gjithë ata persona që nuk kanë domosdoshmëri të dalin në ambiente publike. Për të mësuar më shumë për situatën, do të shkojmë drejt për drejt në spitalin infektiv në QSUT. Në fakt, jemi në Durrës apo jo? Jemi me Enkeleda Arapin. Enkeleda, të përshëndes. Atëherë, spitali është i bllokuar nga autoritetet apo jo? Çfarë të dhënash ke për viktimën, 73 vjeçaren që ndroi jetë dhe çfarë po ndodh aty?
Në fakt, Anjola, masat për izolimin e një pjesës të spitalit të Durrësit u morën fill pas ndërimit të jetës 73 vjeçares, e cila më herët doli pozitiv me virusin koronavirusin. Aktualisht është izoluar pjesa urgjencës. Në fakt, pacientët nuk duhet të drejtohen pa ju nënshstruar më parë një kontrolli për të futur në brendësi të saj, pasi këto masa janë marrë për shkak se ka pasur edhe një dyndje të qytetarëve të cilët janë paraqitur për të bërë vizita apo dhe kontrollet e vazhdueshme. Ndërsa për sa i përket 73 vjeçares, ajo ndorroi jetë pikërisht në momentin që po tentohej të transportohej drejt Tiranës për një mjekim më të specializuar, por që në momentin që ajo u fut në autoambulancë nuk e përballoi këtë lëvizje duke të ndërruar jetë. Sipas mjekëve, 73 vjeçaria kishte probleme të theksuara shëndetësore, edhe me herët kurohej për probleme kardiake, për mushkrit apo edhe probleme të tjera. Gjithsesi, ajo ishte shtruar me herët në spitalin e Durrësit, mbahej në repartin e patologjisë që prej 5 ditësh. Në kuadër të këtyre masave, pasi kjo e fundit të rezultoi edhe me koronavirus, nga ana e drejtorisë së spitalit të shkërkuar izolimi i repartit të patologjisë, si dhe 2 pacientëve të cilët ndodheshin të shtruar pikërisht me 73 vjeçaren, ka të fundit do mbahen në karantinë, ndërkohë që është kërkuar edhe vetë karantinimi i mjekëve apo infermierëve të cilët janë kujdesur për 73 vjeçaren. Ata janë dërguar në shtëpi nga ana autoriteteve dhe do të mbeten në pritje të analizave apo edhe për të parë ecurinë e tyre shëndetësore. Keleda, të falenderoj për raportimin dhe për të gjitha detajt që solën në studio. Do të shkojmë tani drejt për drejt në spitalin infektiv në QSUT. Aty ndodhet gazetare jon Brunilda Cami, e cila do të na japë më shumë detaje. Bruna, të përshëndes. Çfarë të dhëna shke për rastet e reja të prekura me koronavirus? Atëherë, siç e dhamë edhe në fillim të edicionit, janë 2 raste të reja të identifikuara mes 43 personave që u analizuan nga Instituti i Virologjisë nga Laboratori i Virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Njëri prej rasteve ka lidhje me rastin e parë, pra 28 vjeçarin, i cili erdhi nga Firenze dhe rezultoi me koronavirus dhe që po mbahet në trajtim mjekësor në spitalin infektiv. Sa i takon këtij personi, është në vetë karantinim në shtëpi pasi nuk ka asnjë shenjë klinike të sëmundjes. Rasti tjetër është një rast totalisht i ri, nuk ka të bëjë fare me asnjë nga rastet që deri tani rezultojnë pozitiv për COVID-19, ka të bëjë me një 74 vjeçar i cili është nga Rethi, Lushnjës, ai ka patur një udhtim në Bergamo të Italisë dhe pasi është kthyer ka rezultuar pozitiv për COVID-19. Edhe ky person nuk ka asnjë simptom dhe asnjë shenjë klinike të sëmundjes dhe përpasoj është në vetë karantinim. Sipas të dhënave të marra nga ekspertët e shëndetësisë, u është bërë testimi edhe familjarëve të këtij 74 vjeçari, i cilët kanë rezultuar negativ për COVID-19. Bruna, ndërkohë si është gjendja e pacientëve të shtruar? Atëherë në shërbimin infektiv janë 3 pacientë të shtruar, janë 2 pacientët të parë, babë e birë, pra 28 vjeçari që erdhi nga Firenze dhe Jati, të cilët po trajtohen me oksigjenoterapi, sipas asaj që na thon mjekët, por gjendja e tyre është stabil, po ashtu është edhe 31 vjeçari i cili pati një udhtim një ditor në Milano dhe pasi u kthye është vënë menjëherë nën kujdesin mjekësor, por edhe ai është në gjendje stabil dhe pa probleme shëndetësore. Këto janë 3 të vetmit persona që po marrin trajtim spitalor, pasi pjesa tjetër e të infektuarve janë në kushtet e vetë karantinimit dhe monitorohen her pas here nga ekspertët e shëndetësisë, por deri tani gjendja e tyre është shumë e mirë, nuk kanë asnjë shenjë klinike të sëmundjes. Bruna, të falenderoj për raportimin. Ndërkohë si më tej, qeveria vendosi sot të mbyllë të gjitha baret dhe restorantet për qarqet Tiranë dhe Durrës. Kryeministri Edi Rama tha se në terren do të dalin forcat të ushtrisë dhe policisë dhe për të gjithë ata që thyen karantinën pas janë kthyer nga vendet e prekura me koronavirus do të gjobiten me 5.000 euro. Qeveria ka shpërsuar edhe më tej masat për të minimizuar riskun e përhapjes së koronavirusit. Duke nisur nga pasditja e kësaj të mërkure në rrugë, do të dalë policia dhe ushtria për të kontrolluar çdo qytetar që lëviz me makinë. Dhe kush nga ata rezulton se ka udhëtuar në Itali në 2 javët e fundit dhe nuk është vetë karantinuar, do të gjobitet. Do të ndaloj dhe do të verifikoj nëse në automjet ka të ardhur nga Italia apo Greqia në 14 ditët e fundit, të cilët ndalohen të dalin nga shtëpia.
për 14 ditë nga ardhja e tyre. Dhe nga nesër, kush prej tyre do të kapet në rrugë, do të dënohet me 5.000 euro gjop. Dhe madje, që t'jemi të qartë, do të ndalohet largohet nesër në Itali pas ikjes epidemisë, nëse s'do ketë paguar gjop. Një tjetër mas drastike e marrë këtë të mërkur është dhe ajo për mbylljen e të gjitha restoranteve, bareve, klubeve në Tiranë dhe në Durrës. Kjo, sipas kryeministrit, për shkak të shkallës së ulët të vetdijes së qytetarëve, të cilët këto 2 javë po i shikojnë si kohë pushimesh dhe argëtimesh jashtë shtëpisë. Do ta kalojmë siç kaluam tragjedinë e 26 nëntorit, por nëse tërmeti na mori 51 jetë, pa asnjë paralajmërim, korona na paralajmëron çdo ditë. Shikojeni që ndodh në një vend i fshinj, një vend i G7-s. Mund të marrim për masa tragjike nëse nuk marrim dhe nuk zbatojmë masa drastike. Në një video sensibilizuese, kryeministri tregon se është vetë izoluar në zyrën e tij, ku nuk haron të lajë duart her pas here, ndërsa ka kufizuar në maksimum takimet dhe kontaktet. Për shkak të situatës së krijuar nga koronavirus, edhe parlamenti ka pezulluar punimet. Në faqen zyrtare të kuvendit u njoftua sot se seanca plenare parashikuar për të zhvilluar ditën e enjte do të shtyhet deri në një njoftim të dytë. Sipas njoftimit, kjo bëhet për shkak të situatës së krijuar dhe në kuadër të masave mbrojtëse ndaj koronavirusit. Në kuadër të masave të marra për parandalimin e përhapjes koronavirusit, zyrat e gjendjes civile në kryeqytet janë mbyllur. Shërbimet e tyre do të merren online. Edhe Ministria e Brendshme ka pezulluar të gjitha aplikimet e qytetarëve që duan të pajisen me karta identiteti dhe pasaporta biometrike. Shumica e këtyre shërbimeve do të kryen online, ndërsa Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka pezulluar takimet me familjarë dhe personave që qëndrojnë të izoluar në burgjet e vendit. Mësohet se në ambientet ku më herët zhvilloheshin takime, do të instalojnë videoprojektor që të afërmit të kenë mundësi të komunikojnë me të burgosurit. Por pavarësisht frikës nga koronavirus, shumica e qytetarëve duket se nuk i respektojnë rregullat e kërkuara. Nga një vëzhgim i bërë nga televizioni Klan sot paradite, shihet se si baret janë plot. Masat e ndërmarra nga qeveria për të shmangur grumbullimet e njerëzve apo daljet e panevojshme pak janë reflektuar në lëvizjet e kryeqytetasve. Disa prej rrugëve të Tiranës i ngjajnë një rutinë të zakonshme. Lokalet mbeten ende vend takimi për shumë qytetarë, distanca e rekomanduar prej 1 metër nuk respektohet. Frika është më e dukshme tek linjet urbane. Numri i qytetarëve që përdorin transportin publik është reduktuar ndjeshëm. Shtëpinë e kam larg dhe nuk kam se si të veproj ndryshe. Çfarë të bëjmë? Duam të ham. Sa e sigurt je ndjer këto ditë? E sigurt jo. Rritje të lehtë të fluksit ka pasur në linjat ndërqytetase. Pas mbylljes së shkollave, pjesa më e madhe e studentëve janë kthyer në familjet e tyre, ndërsa shoferët shprehen se me vështirësi po mbulojnë kostot. Po largohem për shtëpi sepse jetoj edhe në konvikte dhe në anëzorën nga konviktet. Kemi ardhur me 17.000 lekë. Shpenzimet i kam 90.000 lekë. Deri tani ne po vazhdojmë. Po si po ecat nuk do vazhdojmë edhe ne. Problematika shfaqet situata në shërbimet call center ku qindra të rinj kanë vijuar punën edhe këtë të mërkurë. Jashtë kamerave ato pohojnë se të vetmet masat të ndërmarra janë dezinfektantët në mjediset e tyre të përbashkëta dhe matja e temperaturës për personat që paraqesin probleme. Por si është situata aktualisht në Tiranë pas vendimit të qeverisë për mbylljen e të gjitha bareve dhe restoranteve? Do të lidhemi drejt për drejt me gazetarin tonë Anjola Hamzaj, e cila ndodhet në një prej shesheve në kryeqytet. Anjola, të përshëndes, çfarë po ndodh aty, si ka qenë reagimi i qytetarëve? Në fakt, Anjola, janë disa paradokse në sjelljen e qytetarëve shqiptar përkundrejt masave të marrë nga qeveria, duke reflektuar pra një sjellje të zakonshme në një situatë jashtëzakonshme si kjo e sotmja. Të gjithë rrugët e kryeqytetit kanë qenë të mbushur me qytetarë, edhe pse daljet e vetme do ishin ato në raste të nevojshme, duke shmangur të gjitha daljet e tjera, sigurisht edhe kontaktet me personat e tjerë. Por konkretisht, u ndodhem në një shesh të kryeqytetit që përgjithsisht është i mbushur nga persona të moshës së tretë dhe për të theksuar këtu faktin që ky shesh vijon të ketë një prani të kësaj grup moshe, normalisht si ditët e tjera, edhe pse në fakt të gjitha rekomandimet kryesisht kanë qenë për moshën e tretë, të cilët janë të prirur të shfaqin komplikacione më të mëdha në rast të prekjes nga koronavirusi. E ndërkohë, për sa
Ndërkohë, përsa i përket lokaleve, sot është vënë re një reduktim i numrit të personave, por sigurisht që nuk kanë munguar, mbeten një vend takimi preferuar me sa duket i kryeqytetësve dhe jo vetëm. Ndërkohë, për linjat urbane mund të shtoj faktin që qytetarët janë më shumë të prirur pra t'i besojnë masave të ndërmarra personalisht se sa masave të marra në lidhje me dezinfektimin e transportit urban, por ndoshta për të bërë edhe një balans të asaj që mund tjetë pasojë e lëvizjes së shpesht edhe të shumt në rrugët e kryeqytetit mund tjetë fakti që ka pasur një rënje drastike të numrit të udhëtarëve në linjat urbane dhe nga ana tjetër qytetarët kanë preferuar pra që në daljet e tyre të lëvizin në këmbë. Reshela, të falenderoj për të gjithë informacionin. Ndërkohë, e njëjta situatë ka qenë sot edhe në rrethe ku nuk mungonin grumbullimet e qytetarëve. Edhe pas rastit të konfirmuar pozitiv të një të moshuari me koronavirus, ambientet publike në Lushnjë vazhdojnë të frekuentohen masivisht. Parku në qendër është i mbushur me qytetarë të çdo lloji moshe. Vendosja e maskave është e papërfillshme, po kushtuar edhe respektimi i rregullave të higjienës lë shumë për të dëshiruar. Thirrjes për të shmangur grumbullimet nuk janë përgjigjur as të moshuarit në Fier, të cilët shihen në radhë për të marrë pensionet e tyre. E tillë është situata edhe në Elbasan, ku nëpër sportele vjet re një fluks i qytetarëve. Në sheshe dhe parqe pensionistët vazhdojnë të luajnë si më parë. Në lokale dhe bare ka rënje të numrit të frekuentuesve, megjithatë ato vazhdojnë të jenë të hapura. Në Korçë janë të pak qytetarët e pajisur me maska, por ata thonë se kanë marrë masa të tjera për të mbrojtur nga virusi i rrezikshëm. Shikojmë tërë këshillat e mjekëve dhe i zbatojmë të gjitha. Dalim më pak vetëm kur kemi nevojë, kur bëjmë ndonjë pazarin ose këto mjetet që në vetëm për në shtëpi. Tani do kufizojmë pak, po për të blerë gjëra do dalim se duhet ham. Në Durrës pjesa më e madhe e bareve dhe restoranteve janë boshatisur nga klientët, teksa është reduktuar ndjeshëm edhe lëvizja e këmbësorëve dhe automjeteve. Por shërbimi urban qytetas dhe ndërqytetas vijon të përdoret ende nga qytetarët. Autoritetet italiane nuk kanë pranuar një pjesë të mirë të shqiptarëve të cilët ndodheshin në tragedin Durrës-Bari. Janë lejuar që të hyjnë në Itali vetëm rezidentët ose pasagerët me nënshtetësi italiane. Pjesa tjetër janë kthyer mbrapsht. Në portin e Durrësit janë kthyer mëngjesin e kësaj të mërkure 380 udhëtarët e nisur para 2 netësh në drejtim të Barit me tragedet e linjës. Autoritetet portuale italiane kanë lejuar që të kalojnë kufirin vetëm personat rezident me nënshtetësi italiane. Si turistë ishim neve na kthyen mbrapsht, nuk e jashtë. Por mes tyre ka edhe shtetas që janë kthyer nga autoritetet italiane pasi nuk kishin dokumentat e qëndrimit ose kishin shkelur afatin 3 mujor. Morëm mendimin që të vim Shqipëri. Gjithçka u mbyll. Nuk funksionon më si gjatë. Pas urdhrit për të ndaluar udhëtimet drejt vendit fqinj, tragedi i fundit i nisur mbrëmjen e së martës kishte vetëm shtetas italian, ndërsa nëse Italia kërkon që të tërheqë qytetarë të tjerë nga Shqipëria, duhet të dërgojë avion apo tragete Bosch. I paprekur ka mbetur tregtimi i madrave nga të dyja palët, Itali-Shqipëri dhe Anasjeltas. Një ditë pasi denoncoi se maskat mbrojtëse që janë shpërndarë stafeve mjekësore në vend janë të skaduara, Partia Demokratike ka kallëzuar penalisht në SPAK ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe zyrtar të tjerë të këtij institucioni. Pas denoncimit se 1.200.000 maska të skaduara janë shpërndar stafeve mjekësore, Partia Demokratike ka kallëzuar në SPAK ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe disa zyrtar të tjerë të kësaj ministrie. Demokratët e akuzojnë ministren Manastirliu dhe zyrtarët përgjegjës për 5 vepra penale, përfshi edhe shpërdorimin e detyrës. Kallëzimi penal që mban firmën e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike argumenton se ministri e shëndetësisë është përfshirë në një veprimtari kriminale me pasoja të rënda për shëndetin e stafit mjekësor, duke urdhëruar shpërndarjen dhe përdorimin nga personeli mjekësor të maskave të skaduara prej dhjetorit të 2011-s. Ky është një krim i rëndë shtetëror me përgjegjëse direkte ministren e shëndetësisë, e cila është përfshirë në një operacion manipulimi për të marrë mbetet spitalore që duhej ta zgjesoheshin dhe për t'ia vënë në dispozicion stafit mjekësor. Por këto akuzat të demokratëve u hodhën poshtë nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se këto maska janë dhurat nga Kanadaja për një shoqat bamirësie dhe se se, pavarësisht datës së skadencës, nuk janë as pak të rrezikshme.
Në pikën kufitare të Morinës ka një numër të ullët të automjeteve që futen në Shqipëri apo edhe anasjelltas që hynë në Kosovë. Janë vetëm automjetet të tonazhit të rënd që shkëmben mallrat mes dy vendeve dhe autobuzët e linjës Tiranë-Prishtinë. Ndërkohë, numri i të prekurve me koronavirus është rritur në Serbi, ka shkuar në 12 dhe pavarësisht rrezikut, masat nuk janë shumë të repta. Situata me koronavirus është përkeqësuar në Serbi pasi janë konfirmuar vetëm gjatë natës 7 raste të reja duke çuar numrin e të infektuarve në 12. Kjo ka bërë që presidenti serb Aleksandar Vučić të ftoi kabinetin qeveritar dhe të gjitha institucionet relevante për masat e mbrojtjes kundër virusit. Ekziston një histeri në shoqëri për të mbyllur shkollat. Ekspertët thonë se nuk ka arsye. Kemi menduar të mbyllim universitetet, por nuk ka arsye për këtë, pasi takimet deri në 100 veta nuk janë problem. Ne do t'i dëgjojmë ekspertët. Nuk themi që situata nuk do të përkeqësohet dhe që nuk do të kemi të vdekur. Deri më tani janë kontrolluar rreth 70.000 pasagerë. Panik nuk ka, por ka konsum të shtuar dhe vjedhje të prodhimeve higjienike nga institucionet publike. Tani jemi në fillim të përhapjes së virusit dhe ende e dim se kush nga kush është infektuar. Por besojmë se së shpejti do të ketë shtrirje lokale. Lufta është që ta ngadalsojmë virusin, atëherë do të kemi një përparësi të madhe. Të gjitha tubimet në mjedise të mbyllura janë ndaluar, kurse jo ato në stadiume dhe protesta. Qeveria do të ketë çdo ditë konferenca për shtyp. Hidroseferi Tv Klan Beograd. Kosova nuk ka ende të prekur zyrtarisht me koronavirus, por testet për të dyshuar vijojnë. Më shumë detaje do të na jap në këto momente drejt për drejt nga Prishtina Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes. Kemi një arabisat. Blerta, të përshëndes, jemi drejt për drejt. Apo vjojnë analizat për të prekurit me koronavirus? Përshëndetje Anjola, në fakt janë 6 të dyshuar me koronavirus. Rezultatet e analizave pritet të publikohen tek në mbrëmje. Si çdo ditë ka, do të thotë, të dyshuar me koronavirus në Kosovë, po deri më tash fatmirësisht ka pasur rezultatet e analizave, kanë qenë negative, ndërkohë që sfidë mbetet numri i vogël i infektologëve në Kosovë. Të ndjekim kronikën në vazhdim. Numri i vogël i mjekëve infektolog është sfida e parë me të cilën do të ballafaqohen institucionet shëndetësore pas paraqitjes eventuale të koronavirusit në Kosovë. Klinika infektive në qendrën klinike universitare të Kosovës ka nevojë për staf shtesë, ndërsa pritet të kontaktohen edhe infektologët e pensionuar. QKUK-n gjatë ditës e kanë vizituar anëtarët e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, të cilët u interesuan për masat që janë ndërmarrë ndaj koronavirusit. Drejtori i SHS-KUK-s Basri Sediu bëri të ditur se në kuadër të masave dhe pajisjeve me mjete higjienike janë pajisur edhe me respirator shtesë pos atyre aktual. Respiratorëve ekzistent ne i kemi funksionalizuar dhe kemi siguruar edhe 20 respiratorë rezervë, të cilët në çdo moment mund të futen në funksion. Është parapar edhe shfrytëzimi i objekteve të tjera në QKUK në rast nevoje. Do të shkojmë tani drejt për drejt në Maqedoninë e Veriut, aty ku situata e krijuar nga koronavirus vë në dyshim mbajtjen e zgjedhjeve në muajin prill, por më shumë detaje na jep drejt për drejt Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, ka zëra për ndryshimin e datës së zgjedhjeve apo jo? Po, përshëndetje, atëherë këtu në Maqedoninë e Veriut gjatë ditës së sotme janë dyshuar edhe 12 persona të tjerë me koronavirus, ku për momentin po bëhen testimet dhe analizat dhe me rezultatet përfundimtare do të dilet pasdite. Mirë po, Qeveria e Republikës së Maqedonisë, pikërisht autoritetet dhe kryeministri teknik Oliver Spasovski për ditën e nesërme ka thirrur një takim liderësh ku të diskutohet rreth asaj se a do të mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare për më datë 12 prill apo do të bëhet edhe anulimi i tyre
tyre varësisht nga situata se si është këtu në Maqedoni. Por momentin nuk ka, domethënë, persona të rinj, ngeret në 7 numri të infektuarave, mirë po persona pacientja e parë e cila ishte e infektuar me koronavirus, ministri Filip që njoftoi se ajo për momentin është stabile dhe pritet që në ditët në vijim që të lëshohet edhe në shtëpi. Ende vlen rekomandimet nga Maqedonia e Veriut se do të merren masa ndëshkuese për të gjithë ata të cilët i thënë rekomandimet të cilët i dha gjatë ditës së dieshme qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Xhmadiet, falenderoj për raportimin. Ndërkohë, Kina duket se po e fiton betejën me koronavirusin në Wuhan, qytet i cili edhe shpërtheu apo vatra e këtij virusi të rrezikshëm ka nxjerr nga spitali të infektuarin e fundit, ndërkohë që është ulur ndjeshëm edhe numri i të prekurve. Sa kaq virusi po përhapet me shpejtësi në vende të tjera të botës, sot është përhapur edhe në Turqi. Në spitalin e karantinës së Wuhanit, vatrës globale të koronavirusit tashmë festohet. Nga ky spital ka dalë edhe infektuari i fundit, i cili është shëruar plotësisht. Të martën presidenti kinez Xi Jinping vizitoi këtë spital në shenjë triumfi ndaj sëmundjes që me ritme të shpejta vijon të përhapet në perëndim. Orët e fundit në Kinë ka pasur vetëm 24 të infektuar të rinj. Pas këtij lajmi, banorët e Wuhanit po i rikthehen jetës normale. Ata kanë nisur të bëjnë blerjet nëpër dyqane që ishin mbyllur prej disa javësh në karantinë. Drejtori i përgjithshëm i OBSH-s konsideron rastin e Kinës një dritare shprese në betejën globale kundër koronavirusit që i ka marrë jetën deri më tani, afro 4300 personave dhe ka infektuar 120.000 njerëz. Në Europë vijojnë të shtohen ritmet e përhapjes. 10 të prekur të rinj u njoftuan në Greqi në 24 orët e fundit, duke çuar në total 99 numrin e përgjithshëm të tyre. 4 janë shtetas të huaj. Autoritetet kineze premtuan se do të dërgojnë një ekip ekspertësh në Itali, vendi i dytë në botë për përhapje, ku numërohen aktualisht 631 viktima dhe mbi 10.000 të infektuar. 34 miliard euro fonde akordoi qeveria britanike në luftën kundër koronavirusit. Vendi numëron afërsisht 400 të prekur. Kryeministri holandez Mark Rutte i shtrëngoi dorën gabimisht kreut të Institutit të Shëndetit Publik vendas në momentin kur shpalleshin masat e koronavirusit. Në Shtetet e Bashkuara, numri i viktimave ka arritur në 29 dhe mbi 1000 janë të infektuarit. Demokratët pezulluan fushatën e zgjedhjeve paraprake për të mos mbledhur njerëz në tubime. Edhe kinemaja është prekur nga koronavirus, janë disa filma që kanë shtyr premierat e tyre. Koronavirus ka prekur edhe kinematografin. Peter Rabbit 2, filmi animuar, ka shtyr daljen në kinema me 4 muaj. Ishte planifikuar të shfaqej në kinemat britanike më 27 mars, për të vijuar një javë më vonë në ato amerikane. Por frika e përhapjes së virusit të rrezikshëm ka çuar në mbylljen e kinemave thuajse në pjesën më të madhe të vendeve amerikane, europiane dhe aziatike. Peter Rabbit i pari, publikuar në 2018, regjistroi më shumë se $350 milion fitime, sukses i cili pritet përsëritet edhe me dyshin. Të njëjtin vendim mori një javë më parë edhe No Time to Die, filmi i radhës i agentit sekret James Bond, i cili nuk do të shfaqet në muajin prill, por në nëntor. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni i radhës vjen në orën 19:30. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.